Partia Demokratike pra ka zgjedhur 5 anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të Kandidatëve për Deputete për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, zgjedhje që do të mbahen në vitin 2021. Por për të diskutuar me mënyrën se si do të përzgjedhen deputetët, kam në studio analistin Fitim Zekthi. Zoti Zekthi, të përshëndes dhe mirë se erdhën në studio. Faleminderit. Tashmë kemi një proces në Partinë Demokratike. Janë zgjedhur 5 anëtarë të vlerësimit të kandidatëve për deputet. Çfarë është kjo përzgjedhje? Pasi më së një herë kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha ka thënë që do marrim praktikat më të mira të partive më demokratike në Europë dhe do implementojnë në Partinë Demokratike. A u hap PD-ja me këtë veprim? Me thënë të drejtën, ky është rasti i parë në historinë e këtyre 30 viteve në Shqipëri që një parti politike në sinë shqiptare zhvillon një proces përzgjedhje të kandidatura me një po themi qasje të tillë, që është një lloj primary, pra një lloj primarësh të variantit të anglosakson. Pra ku baza e Partisë Demokratike ka rolin kryesor vendimarrës dhe përzgjedhjen e kandidaturave. Komisioni që është ngritur sot në kryesi dhe që do miratohet pak më pas në Këshillin Kombëtar, është parashikuar në udhëzimin që kanë dhënë Partia Demokratike para një vit, një muaji e gjysmë, që do ngrihet një komision me politikanë të rëndësishëm, me figura të njohura, me ekspertë, pra me njerëz të respektuar të Partisë Demokratike dhe botës akademike, të cilët do përzgjedhin kandidaturat e propozuara nga baza. Eksaktësisht ku konsiston kjo përzgjedhje? Kjo përzgjedhje konsiston në faktin që ky komision, pra që është duke u ngritur, do të marrë të gjithë kandidaturat e propozuara deg pas dege, nga Malësia e Madhe deri në Kolonjë, nga Tropoja deri në Delvin, dhe do të shoh se cili nga këta kandidat ka fuqi elektorale, cili nga këta kandidat ka ndërshmëri, cili nga këta kandidat ka aftësi, ka vokacion politik, ka kontribut të rëndësishëm Partinë Demokratike, ka një background intelektual të rëndësishëm, ka një background akademik të rëndësishëm, përfaqëson vlera dhe gjëra të rëndësishme të këtij vendi dhe të Partisë Demokratike dhe të djathës. Pra cili nga ky grup i madh kandidatësh për 2007 thatë juve, i plotson këto kritere, pra edhe në bazë të këtyre kritereve do ketë një prezidentë, pra do ketë një shoshitje, le ta themi me fjalë të thjeshta popullore, edhe nga kjo shoshitje numri 2000 që ka dalë mund të përfundojë në 200, mund të përfundojë në 180, në 200, në 300, do varet nga cilësia e propozimeve, pra nga cilësia e asaj që do merret në shqyrtim. Pas këtij procesi të imcishëm dhe jashtëzakonisht voluminoz, pra tash do merren deg pas dege, të gjitha kandidaturat që do dalin do hyjnë në një proces tjetër verifikimi, që do jetë verifikimi me vot nga baza e Partisë Demokratike. Pra që do jetë faza e tretë. Pra faza e parë ka qenë faza e propozimeve, pra ju e thatë dhe ju që në çdo deg të Partisë Demokratike të Republikës së Shqipërisë. Po propozimet. Këto propozime në çdo deg, po në çdo deg, madje jo në çdo deg eksaktësisht, por në çdo grup seksion, pra në çdo, po themi strukturë më të vogël se dega. Degët e Partisë Demokratike përbëhen nga grup seksione që janë struktura më të vogla se dega, pra një dega disa grup seksione. Në çdo grup seksion antarësia mbledhej nën drejtimin e kryetarit të grup seksionit dhe nën mbikëqyrjen e të dërguar nga Partia Demokratike në qendër dhe zhvilloheshin propozimet e kandidatëve. Nga kjo fazë e parë propozimet pa kanë mbërritur në selin qendrore rreth 2000 kandidatë, thatë ju, unë nuk e di numrin eksakt, unë mund të flas për Shkodrën ku unë kam qenë, po themi, deleguar i Partisë Demokratike. Në Shkodër ka rreth 100 kandidatë. Pra, kjo shumësi kandidatësh do shqyrtohet nga ky komision. Pra, do merren një për një të gjithë kandidatët. Edhe do shikohet ajo që thash, në mënyrë që të kemi, si më thonë, një parajsim sa më të mirë të mundshëm të votuesit Partisë Demokratike, por edhe prisi të ndjesive apo të vokacionit të djath të Partisë Demokratike dhe të elektoratit shqiptar. Prisi. Pra kjo është ajo. Momentin që ta sqarojmë, momentin që këto emra shkojnë përzgjidhen, filtrohen nga pesantarët që u zgjodhin ditën e sotme, kthehen edhe një herë tjetër në bazë. Po. Dhe baza i voton. Po. Po, a ka mundësi për jashtime, për shumë, për ndonjë kandidat? Qiko, do dhe pronë në këtë mënyrë, pra, nëse cilin deg, do dërgohet grupi i kandidatëve që janë përzgjedhur. Mund të jenë 3, 4, 5, që mund të kenë kaluar 10. Më shumë, sepse do varet nga, kjo gjithë varet nga numri i vendit në parlament që ka se cila deg. Për shumë, Shkodra ka 11 mandate deputetesh. Me siguri që komisioni do dërgoj më shumë sa 11. Mund të dërgoj 15, 20, 30, nuk e di sa do dërgoj, po do dërgoj më shumë. Pra, nga shumësia për 100 kandidatë që kanë dalë, do përzgjedh 30 apo 20 apo 40 ku më të mirët. Këta që do përzgjedhin do shkojnë në Shkodër. E njëjta gjë për Vlorën. Vlora ka 12 kandidat, pra ka 12 deputet. Do shkojnë ku 15 apo 20 apo 30 në Vlorë. Do shkojnë në bazë për të votuar nga baza. Baza e Partisë Demokratike, pra secili antar i Partisë Demokratike, do votojë në mënyrë të fshehtë në një ditë të caktuar që do vendoset me një vendim Partisë Demokratike. Si do votohet? Do votohet në këtë mënyrë. Nuk do shkohet të votohet për të përzgjedhur një kandidat, për të mbrojtur një kandidat, por për të përjashtuar një kandidat. Pra secili antar i Partisë Demokratike. Vot kundër. Pra do shoh nga lista që ka dërguar qendra,
cili nga këta është kandidati që ati, si më thënë, nuk jam mbush mendin. Pra cili është kandidati që ai mendon se nuk përfaqëson vlerat më të mira të Partisë Demokratike, të elektoratit shqiptar dhe nuk përfaqëson njeriu që do të përfaqësoj popullin nesër në parlament, apo edhe në bashkinë ose do kandidoj për për kreun e bashkisë. Duke shkuar duke votuar kundër, do eliminohet një herë e mirë ajo lloj vramendje apo ajo lloj problematike është faqur në këto vite ku her pas here kemi parë që thonë që ku u gjet ky kandidat. Tash nuk do thoj më askush ku u gjet më ky kandidat, sepse do eliminohet kandidati që nuk e dëshiron elektorati. Pra nuk do kemi më kur të përfundojë ky proces, nuk do thotë dot askush që ku u gjet ky kandidat, sepse vet baza Partisë Demokratike, pra vet antarësia mbi 100.000 antarësh ka të drejtën të largojë kandidatin që nuk dëshiron. Ai kandidat edhe largimi është i lehtë, sepse nuk duhet të marrë shumë vota kundër. Mjafton të marrë 20% të votave të antarësisë kundër dhe ai kandidat është eliminuar. Dhe nëse eliminohet nga baza në këtë proces, nuk mund ta rikthej në garë as kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, as kryesia e Partisë Demokratike dhe as këshilli i kombëtarit të Partisë Demokratike. Ai konsiderohet i eliminuar. Ta zëm nëse juve Bledi Marku jeni kandidat në Tropoj apo në Korçë, edhe antarësia e Partisë Demokratike në Korçë apo në Tropoj voton në masën 20% që ju të mos jeni kandidat, ju nuk mund të jeni më kandidat. Për jashtë pra, në mënyrë automatike. Absolutisht po, pra baza ka këtë të drejtë. Kandidatët që mbesin që dalin nga kjo garë, pra që nuk përjashtohen, vinë sërish në Partinë Demokratike në Qendër. Në Partinë Demokratike në Qendër do jetë kryesia e Partisë Demokratike dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike që do bëj, po themi, krasitin përfundimtare. Pra kanë mbetur 15 apo 20 apo do duhet të kemi më pak sepse ka më pak vende në parlament. Atëherë këtë gjë do ta bëj kryesia dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, e cila do thotë që kjo është lista e kandidatëve për demokratike për qarkun A, për qarkun B, e me radhë, me radhë, me radhë. Por pra, ky është procesi. Por rezidhen 80% nga baza. Po, e drejtë, 20%? Pra, gjithë ky proces përfshin vetëm 80% të kandidaturat për partisë demokratike në Shqipëri, pra 80% të 140 vendeve në parlament. Pjesa tjetër për 20% është me Udhëzimin Partisë Demokratike i takon kryesisë dhe kryetarit të Partisë Demokratike ta mbush, ta plotësoj me figura nga shoqëria civile, me figura nga bota akademike, apo me figura të tjera të rëndësishme me kontribut disa vjeçare apo të spikatur Partisë Demokratike, të cilët ndoshta baza e Partisë Demokratike për arsye se nuk i njeh, për arsye se ka ndjeshmëri të tjera, për arsye se kërkon ku diun një qasje tjetër, nuk arrit të përfshi. Pra Partia Demokratike i ka rezervuar këtë, edhe kjo besoj shumë e drejtë, sepse duhet kemi parasysh që struktura e Partisë Demokratike, antarësia ka një lloj qasje disi konservatore për piqet që të promovoj përgjithsisht figura të rëndësishme të strukturat Partisë Demokratike. Pra, mirë po, ndërkohë Partia Demokratike edhe qeverisja nesër në Shqipëris ka nevoj për ta zem një mjek shumë të mirë shqiptar që punon në Bavari, apo për një inxhinier shkëlqyer shqiptar që punon në Toronto, apo për një informacion shqiptar, apo për një jurist të njohur shqiptar që mund të jetë asistent apo ndihmës në një gjykatë rëndësishme në SBA. Këta njerëz, baza Partisë Demokratike nuk mundi propozojë dot sepse ai edhe nuk i njeh. Pra Partia Demokratike në qendër, kryetari Basha dhe kryesia do përpiqet ti hulumtoj, ti çmtoj, ti gjej këta njerëz dhe me këtë të drejtë 20% është ti fust në kandidim sepse i duhen Shqipërisë, i duhen kandidatura dhe i duhen dhe qeverisë së nesërme. Pra besoj që ka sens dhe është drejtë që i është lënë kjo mundësi Partisë Demokratike në qendër pra kryesisë dhe edhe kryetarit Basha. Pra kjo është pra 20% që i përket botës akademike, figura të rëndësishme Partisë Demokratike që mund të mbesin jashtë ose njerëzve të spikatur nga shoqëria civile me radhë. Është qartë, por duke qendruar tek emrat, kemi emra të cilat nuk janë dëgjuar shumë kohë të fundit në Partinë Demokratike. Është zoti Mustafaj, zoti Ruli, Mark Marku. Ju thoni nuk janë dëgjuar shpesh kohët e fundit, në fakt me thënë të drejtën ndoshta nuk janë përfshirë drejt për drejtë kohët e fundit në vendimarrjen apo në Partinë Demokratike. Por zoti Mustafaj ju e thatë vetë në fillim është nga themeluesi Partisë Demokratike. Patjetër. Pra ka qenë themelues, pastaj ka qenë ambasador në Paris, është rikthyer, ka punuar. Është ministër i jashtëm. Ka qenë deputet i Partisë Demokratike, ka qenë ministër i jashtëm, pastaj është larguar në vitin 2008 dhe nga ajo kohë, me thënë të drejtën, nuk ka qenë politikan aktiv i Partisë Demokratike, por ka qenë gjithmonë njëri me vokacion të qartë, po themi, pranë Partisë Demokratike. Zoti Ruli ka qenë ministër në qeverisën e fundit të Partisë Demokratike, ka qenë ministër edhe në qeverisën e para 1997, pra si thonë janë figura të njohura të Partisë Demokratike në vitet të cilat në këtë fazë mendohen, janë menduar, ata që e kanë marrë vendimin, që kanë vlerë, në kuptimin që mund të bëjnë një përzgjedhje neutrale nga pikpamja e interesave personale, të rëndësishme nga pikpamja e praktikitetit, pra janë njohës të mirë të atij lloj profili që kërkon
elektorate apo Partia Demokratike për të zbritur dhe janë dhe figura të cilat tregojnë se Partia Demokratike sot, do të thonë, nuk ka lënë dikë më njëan apo nuk ka lënë dikë jashtë, të gjithë janë të në fakt ndoja pyetja. Ndërsa zoti Marku është një ju a thatë është një pedagog i njohur, është një deputet i Partisë Demokratike i dikurshëm, është një njerëz me integritet, njerëz i cili besoj bim dakord gjithë, e gëzon këtë lloj kredibiliteti si një njerëz që i merr vendimet thjesht vetëm mbi bazën e bindjeve vetë dhe nuk diskuton njerëz drejtsinë apo ndeshmërinë e zotit Marku. Zonja Papa mund të jetë disi emër, jo është më dëgjuar, por ajo është një nga historianët më të mira shqiptare, një historiane e rëndësishme, edhe një historiane që përpiqet të bëjë një shkrim të historisë, më duhet ta them të gjë, jo mbi dogmën komuniste, jo mbi metodologjinë e materializmit dialektik apo historik, por përpiqet të thotë disa të vërteta të rëndësishme mbi çfarë ka ndodhur në Shqipërinë komuniste dhe në Shqipërinë e viteve të luftës 39-44, ku ne dimë çfarë lloj baltash hedhur mbi atë pjesë historisë nga komunistët. Pra, si thonë, janë njerëz që gjykimin tim me kompetencë për të qenë të pranishëm në këtë fazë të rëndësishme të procesit. Në fakt kemi edhe zotin Bojar Nishani, është kryetari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, që është edhe pjesë e komisionit vlerësimit për kandidatët për deputet. Zotin Nishani, ndoshta ndryshe nga këta të tjerët, ka qenë thjesht më aktiv kohët e fundit në Partinë Demokratike. Është kryetari Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, është antar i kryesisë së Partisë Demokratike, pra pasi la detyrën e presidentit të Republikës, si do të thonë, qëndrojnë në politikën aktive në Partinë Demokratike. Jo se zoti Mustafa apo zoti Rulli nuk kanë qenë, por nuk janë në struktura drejtuese, nuk kanë qenë në politikën aktive, madje mund të kenë shfaqur kritika dhe rezerva ndaj lidhshimit zotit Bash apo ndaj Partisë Demokratike, kritika edhe të forta, të ashpra, radikale, ku diun apo çfarë. Pra është gjithë, ndërsa zoti Nishani ka qenë aty, edhe është figurë, po themi, e rëndësishme edhe struktura, sepse drejton Këshillin Kombëtar dhe duke qenë kështu, ai ka dhe aureolën e njeriu që ka drejtuar Republikën e Shqipërisë si president, pa njeriu që dallot për një lloj maturie, për një lloj butësie, për një lloj pjekurie, pra, sepse figura e tij është ose vendimarrja e tij konsiderohet jo shumë e kontestueshme ose konsiderohet e pakontestueshme për shkak sepse ka qenë president dhe ka këtë lloj baras largimi nga interesat e veta të vogla, domethënë është një figurë që besohet të ketë vendimarrje të drejtë. Zoti Sekti, duke parë edhe këto emra të cilat unë citova pak më parë, siç janë zoti Mustafaj, zoti Marku dhe zoti Ruli. Pra janë tre emra, siç e tham, nuk kanë qenë edhe aq aktivë në Partinë Demokratike. A është kjo edhe përzgjedhja këtyre emrave një lloj joshje për emra për rikthim në Partinë Demokratike, e për emra të cilët kanë qenë kritik disi? Shiko, unë do të themi gjë. Ke pyetje shumë të drejta, shumë interesante, shumë njerëz në Shqipëri bën këtë pyetje. Partia Demokratike, opozita shqiptare, them unë, edhe unë kështu e shoh, po përpiqet, edhe në fakt është përpiqur për një kohë gjatë, jo tani, po tani shumë më shumë, të bëjë një aleanc jo me votuesin e vet, por një aleanc me shoqërinë shqiptare. Vendi qeveriset në mënyrë dramatikisht keqe, do të ishte një llaktari, do të ishte një gjë shumë një zeznaje vërtet, nëse Shqipëria nuk do prandaj do të një rotacion vitin që vjen. Se domthonë realisht e ardhmja e këtij vendi do të ishte e gjitha shumë e zyrtë, të gjithë do duhet o të dilni me pushkë rrugë o të largoheni nga Shqipëria. Pra unë gjykimin tim domethënë do kishim një instalim të plotë, një autoritarizmi të frikshëm, do kishim mjerim me radhë. Në këtë kuptim Partia Demokratike, edhe po të mos ishte gjendë rënd, po sidomos në këto kushte, ka detyrë të bëjë një aleancë me shoqërinë, pra të bëjë aleancë me të gjithë njerëzit, me ata që nuk kanë bukë, me ata që nuk kanë punë, me ata që nuk mikohen dot, me ata që mund të kenë votuar PS-n, me ata që kanë qasje më të majtë, qasje më të djathtë ku diun, me të gjithë grupet edhe aleancë me ata të cilët mund të ofrojnë vende pune për edhe rritje mirëqenia. Pra, shiko, pra gjithë shoqëria duhet të shohë Partia Demokratike një forcë që mundson rotacionin dhe që rikthen shpresën. Që të ndodhë kjo, Partia Demokratike duhet çfarë duhet bëj? Nuk duhet të mbetet e fokusuar vetëm tek struktura e saj. Po të rritë tek struktura e saj, po bën aleancë me strukturën e saj dhe me votuesin e saj historik. Do duhet që gjithë shoqëria të shpresojë të ta shohë me entuziazëm. Që këtë ndodh, apo jo, do duhet që jo vetëm që të mos shohim çerë dhe inata, ku diun që ky pse tha, pse më kritikoi, pse nuk kritikoi, por edhe do duhet që edhe njerëz që kanë një qasje, po themi ideologjike, pak më djatha se sa linja zyrtare e Partisë Demokratike apo pak më liberale sa linja zyrtare e Partisë Demokratike, do duhet të jenë të gjitha aty sepse në lojë është e ardhmja e nesërme e Shqipërisë. Kjo është e para. E dyta, udhëzimi i Partisë Demokratike për përzgjedhjen e kandidaturës për deputet thot diçka shumë të madhe në gjykimin tim. Thotë që nuk mund të kandidojnë njerëz që kanë qenë spionë sigurimi shtetit. Njerëz që kanë punuar në degë të punës të brendshme,
oficer, persekutor, gjyqtar, persekutor të tjerë, prokuror e me radhë, pra si pëthon, partia demokratike por përpiqet të qaset, jesh zakonisht moralisht kësaj çështje. Moralisht edhe në aleancë me shoqërinë. Kështu që në këtë kontekst unë shoh edhe ardhen e këtyre figurave. Nuk e shoh ardhen e këtyre figurave si një miklim apo si një joshje që po ju jap diçka dhe hajdeni edhe ju. E shoh si një lloj fryme. Në qoftë do të ishte një joshje. Jo, nuk thash joshje, të jap diçka më jep diçka. Joshje për të afruar elektoratin dhe personat të cilët kanë patur kontribut. Unë mendoj që mund të jetë kështu, po unë nuk dua të jetë kështu. Unë mendoj që është ndryshe. Mendoj që nuk është joshje për të afruar elektoratin. Është e vërteta e PD-s, po D-ja kërkon të thotë elektorat që kjo është vërteta ime, nuk kjo nuk është një makinacion, nuk është një element që unë përdor për të joshur elektoratin. Jo, është një element për të treguar elektoratit, kjo është vërteta ime. Unë sot po shkoj drejt një hapje reale, po shkoj drejt një aleance reale me qytetarët dhe drejt një qasje shumë të moralshme. Nuk ka kohë Partia Demokratike, nuk ka kohë Shqipëria të bëjë më makinacione, të josh njerëzit e ku diun me radhë. Jo, do duhet jemi të vërtetë, të drejtë dhe të moralshëm, sepse me të vërtetë Shqipëria është një pikë halli. Nuk e unë gjykimin tim, po besoj të shumë shqiptarve, jemi në një ditë shumë të zezë, jemi në instalim të autokracisë, një grup kriminal që vjen nga botë trafiku drogës, ka bërë aleancë me një strukturë klientelisë e biznesi, e cila punon me qeverinë, dhe me një grup tjetër që vjen nga Partia Socialiste, kanë përproduar këtë triadë, pra që po instalon autokracinë. Po instalon zhdukjen e lirive, po instalon zhdukjen e sundimit ligjit, po instalon zhdukjen e parasisë institucione, ka zhdukur ndarjen e pushteteve, ka zhdukur gjykatën supreme, ka zhdukur gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, pra domethënë. Pra jemi në këto kushte, kështu që nuk ka askush luksin që të fillojë të bëjë makinacione, si ti është, se ti është atë në mënyrë që prodhim shumë thjesht. Jo, është koha të shikohet seriozisht, unë mendoj që gjendet ka frymë në PD. Pra edhe ullëzimi me ato lloj detajesh tregon këtë gjë, por edhe përpjekja e Partisë Demokratike në këtë kohë që të shkojë tek njerëzit, tek frigoriferi, tek tryeza, tek shkolla, tek ku diun, tek jeta e përditshme. Pra të jetë në kontakt me këtë gjë për t'treguar që nuk e kam këtë kontakt se dua të josh dikë. E kam këtë kontakt për t'treguar që unë e jetoj me të vërtetë dhimbjen që shkakton ky kontakt, kjo lloj mënyre të jetuar në jetën e përditshme njerëzve. Pra e shoh në këtë mënyrë, kështu që ardha Zotit Rulli dhe Zotit Mustafaj, qoftë është josh edhe me klim, për mua është një dramë vërtet, le ta themi kështu. Do ishte një katastrofë për ne dhe për Partinë Demokratike, që Partia Demokratike të bëj lojra që të bëj sikur jo, ne kemi nevojë për një qasje reale dhe zgjidhje reale për këtë vend, të drejtë dhe të djallë. Shqipëria nuk qeveriset kurrë më, pra nuk del nga kjo krizë kurrë me politika të tilla socialdemokratet, majtiste, liberaliste, ultraliberale, ku diun, që janë katastrofë për vendin në këtë fazë, në këtë fazë. Kemi nevojë pra për tre gjëra, gjykimi im. Edhe unë shoh të mishëruara në këtë lloj procesi. Një është të kemi një ndarje të plotë me të gjithë ata që bën krimin në kohën e komunizmit. Të kemi një ndarje të qartë me të gjithë ata që kanë përgjegjësi të drejtpërdrejtë në krimet e komunizmit. Të kemi një po themi ndjeshmëri shumë të madhe ndaj viktimat e komunizmit, ndaj krimeve të komunizmit, ndaj atyre që vuajtur, përsekutuar, u vranë në prerë. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, kemi nevojë për një program ekonomik të detajuar, të kujdesshëm, ku të garantohet garat, të garantohet liria, të kemi taksat e ulta, shtetin e vogël, shtetin rregullator, shtetin që thjesht dhe vetëm garanton garën dhe lirinë dhe nuk është as maskaraja që të merr parat, as zhandari, as ta grambllesi, por është garanti në mënyrë që të dalim nga kjo lloj humbelle varfërie ekonomike. E dini ju që ka njerëz që nuk blejnë dot as parastamol për kalamajt sot. Ka njerëz që nuk blejnë dot, nuk ushqen tre vakte. Kjo është e sigurt fare. Edhe ka shumë njerëz. Pra e dytë është programi ekonomik i joni dhe e treta është një qasje drejt konservatorizmit social. Nuk mund të vazhdoj dot me Partia Demokratike, Shqipëria me këtë lloj politike kështu ultramajtiste, ultraliberale ku kemi shkatrim të plot familjes. Do nuk merret vesh kusht ku pra divorcet në masë kemi një ose pra se thon ka nevojë që të përkrahen fëmijët të palindurit, të përsa lindurit, ata që kanë lindur, ata që po rriten, shkolla, të fuqizohet familja, të gjendet çdo lloj mënyre që ne të shkojmë drejt disa vlera të rëndësishme të konservatorizmit social. Pa këto tre kolona, Partia Demokratike ka kotë më bet. Unë mendoj që i ka hyrë seriozisht sa gjëje, edhe nuk e shoh këtë proces si një makiazh apo përpjekje për joshin. Apo i përmbush Partia Demokratike këto tre kolona? I më përshtat, unë mendoj që ka shenja të mira që kjo gjë po ndodh. Ullëzimi i Partisë Demokratike për procesin. Po, e tregon të para është ndarja nga komunizmi. Por mua është shumë e rëndësishme. Kjo se ka i gjë dramatike që ka vujt ky vend, 30 vite, është kjo që këtu nuk u mbajt kur për njësi pra të që ndodhi komunisti. Në fakt, në gjohëm edhe në parlament, kërë ministrin Rama që tha
Ajo ishte pastaj një shumë tjera dhe sepse... Babaj imi ishte komunist dhe ishte nanën e drejta historisë. Në fakt, babaja ti, ose nuk du të flasë për babana e ti, sepse ka ndruar jetë, ka ikur nga kjo botë ka disa vite, por të mburësh me faktin që dikush ka qenë komunist, ka qenë anë e durë të historisë, a një tepër që babaja ti ka qenë nën kryetari i Presidiumit të Komendit Popullor, pra ka qenë, dhe të themi, zëvendës president i Shqipërisë komuniste. Edhe babaja ti, një mënyrë tjetër, ka përgjegjësi edhe për vendimarrjen e asaj presidence, po edhe për vendimarrjen e Partisë Komuniste Shqiptare, e para e dyta. Partia Komuniste Shqiptare nuk ka qenë asnjë sekond tjetër vetë në anën e durë të historisë. Ka qenë gjithmonë në anën më kriminale të historisë së Shqipërisë, ka bashkëpunuar dhe shtemeluar nga jugoslavët, nga serbët, nga Dušan Mugosha, nga Mladen Popović, nga Vukanović Tempo, nga Vilimir Stojnić, ku dinë ato agentat, ato kriminal të asaj periudhe që formon Partinë Komuniste Shqiptare, për qëllimet e tyre të errëta në mënyrë që ky vend të bëjë rubrikë shtatë Jugosllavisë. Por nuk ka qenë kur në anën e durë të historisë, vërtet ajo u eradhiti Shqipërinë në anën e koalicionit fitues, antifashist, por kjo nuk u bë se këta ishin patriotë, nuk u bë se këta ishin njerëz që donin Shqipërinë, u bë sepse andej u radhit Bashkimi Sovjetik, andej u radhit Titoja, andej u radhitën dhe armiqtë e Shqipërisë në famë mënyrë, nuk është kjo arsyeja. Ata e bën pra për qëllime të ngushta personale pushteti, më pas kjo parti zhvilloi krime të përbindshme, hapi kamë për qendrimi, persekutoi Burgosi, shikoj këtu janë vrarë njerëz, janë lidhë me tela, janë hedhur në Baltë, kupton? Si mund të jetë në anën e drejtë kjo lloj partie dhe si mund të mburret kryeni i Shqipërisë sot për turbin e të gjithëve ne, duke thënë që babai ka qenë anarë dhe ka qenë komunist, por unë thotë ai me drejt nuk jam komunist. Duke mbret faktin që babai i tij ka qenë komunist dhe nanën e drejt, ai po tregon që babai ka qenë rregull ndoshta, krahasu me këtë, ky është më komunist dhe më problematik se sa babai, sepse nuk mund të mbrohet. Shikoj babaja ti mund të ketë mbret komunizmin kohën kur komunizmi ishte gjallë, mund të ketë patur edhe në iluzion ose mund të ketë ku diun, kurse sot 30 vite pasi ka rënë komunizmi, kjo murtaje e botës, të thua që komunizmi, Partia Komuniste Shqiptare ka qenë anën e drejtë, është shumë kriminale sa ti që komunist para 90-s. Që për të rikthyer tek ajo që tham, pra unë e mendoj që fatkeqësitë tona në këto 30 vite kanë ardhur për shkak të faktit që ne nuk bëm dot kurrë dekomunizim, nuk që e mundur, edhe për shkak që e rrjeti i tërë i sigurimit të shtetit, i ku di unë, i njerëzit vinin nga gjykata, nga prokuroritë, nga degët e brendshme. Thjesht dhe vetëm erdhi në epokën e re dhe u përshtat dhe zotroi, kontrolloi pushtetin e rëndësishëm në këto 30 vite edhe e gjithë pasoja e kësaj gjëje ka rënë mbi ne. Pikën e dytë, programin ekonomik. A ka Partia Demokratike? Un gjykoj dhe e shoh me simpatik këtë gjë që Partia Demokratike ka një program ekonomik shumë të mirë, me thënë drejtën, e ka pasur që në zgjedhjet 2017. Për hir të vërtetës, pasi zgjedhjet 2017 u bën një atmosferë tjetër. Shikoni, Shqipëria në këto vite qirisë Zotit Berisha, për hirtë vërtetës, për hertë parë në jetën e vetë, kishte kodra me ullinë në këtë lojë mase. Për hertë parë, Shqipëria në historinë e vetë ndoshta, Shqiptarët u shqe me vaj ulliri. Këtu nuk kam patu as vaj kikëry, as vaj lurit djeli një zimë, vaj ulliri. Sot gati gjithë fëmini Shqiptarë përdore dhe ka masivisht vaj ulliri. Shqipëria, për hertë parë, po të shikoni tregu në vjeshtë, ju ka shek masivisht. Pse është kjo gjë? Sepse Zotit Berisha ndoqi disa politika të subvencionimit të bujqësisë shumë të rëndësishme. Pra, për çdo rrënjë ulliri të mbjellë, apo për çdo lloj rrënjë shekë të mbjellë, për çdo harror, subvencionoi fidani, kostoja e pesticidit, kostoja e mekanikës bujqësore, pra si thonë inputet dhe outputet, në fa mënyre. Pra, edhe Zoti Basha pati premtuar dhe ka premtuar ende, që do ta pesfishoj këtë program të subvencionit të bujqësi, pra, jo vetëm për ullit dhe për bimet e tjera, dhe për pemet e tjera, por edhe për çdo lloj produkti bujqësor, edhe për foragjerët, edhe për drithrat, edhe për baktin, edhe për gjithçka tjetër. Pra, nëse ti rrit një dele më shumë, ti do subvencionohesh për këtë gjë. Nëse ti prodhon jonsh, për çdo kilogram jonsh do të paguhet mekanika bujqësore dhe inputet, për çdo kilogram grur, e njëjta gjë. Pra, kjo gjë do ta bëj bujqësinë shqiptare një bujqësi që të dalë nga kjo lloj situate atmerrshme, nuk ka lëvizje as i fshatar, ta themi shqip fare. As i fshatar në Shqipëri nuk ka levërdit mbjelli as grur, as jonjë, as misër, as i gjefare, sepse kostoja e mekanikës bujqësore, ata që tojnë fshatë e din, dhe kostoja e inputëve, pra e pesticideve, helbicideve, është aqe masa që e te i kalon fitimin. Kjo gjithë do subvencionohet, për në fakt kjo nuk është një e rejnë shpiki shqiptare, kjo gjithë ndodhë në bëjmë, kur e subvencionohet në bëjmë, ne duhet të bëjmë. Kjo është gjithë e parë rëndësishme. E subvencionohet dhe rajoni. E dyta, pa tjetë, dhe rajoni. Greqia, po së shantari bëjës, po dhe Macedonia, edhe Serbia, të gjithë subvencionohet, vetëm ne, imi në këtë derëgjët të mërshme. Tjetra, është që do kemi thjeshtim të sistemit fiskal. Pra, kjo taksa e të mërshme progresive që shkon dhe 23%, do jetë e 6, do jetë 9%. Pra, thjeshtimi i taksës, dhe ullja e taksës do prodhoj dhe ajo një stimul të rinë e ekonomi. Tjetra, Zoti Basha ka thënë që do ndalohet
me vendosjen e pullave. Administrata fiskale të shkojë dhe të plaçkisë, të gjobisë, të kontrollojë si xhandar, si policë ku diun, i regjin fashist bizneset. Pra do kemi gard, do kemi liri ekonomike. Është folur për koncesionet, do anullohen disa, duke detyruar sistemin ton gjyqësor e prokurorial të hetoj paligjshmërinë, pandeshmërinë dhe korrupsionin në mënyrë që këto koncesione të shëmtuara, të cilat në një mënyrë kanë bërë që të paraja publike të kanalizohet në pak duar njerëzish, të mos kanalizohet më në pak duar njerëz. Pra kemi një program ekonomik që ka stimuj të rëndësishëm për të prodhuar një klim të mirë biznesin në mënyrë që orë shikoj, ekonominë nuk rregullon qeveria, që të kuptohemi. Qeveria bën klimën. Qeveria garanton rregulla loje. Si punon një gjyqtar në shef futbolli, do themi thjesht. Një gjyqtar nuk bën as golin e Barcelonës, as golin e Real Madridit. Por ama garanton ndeshurin e lojë. Qoftë ai do lejoj një gol faullën, një gol faullte, një karton të kuq, një shkelmë edhe, nuk ka më, nuk ka lojë më. Pra kjo është çështja që Partia e Mirë po bën një program të tillë ekonomik me një shtet të kujdesshëm dhe të vogël dhe me liri fiskale në mënyrë që të kemi garë ekonomike. Unë e shoh të realizueshme, është bër në kohën e Zotit Berisha, shikoni kemi pasur rritje ekonomike në vitin 2005 deri në 2009 rreth 8%. U rritën investimet publike, shkuan deri në 800 deri në 900 milion dollar nga 200 milion dollar. Pra janë të mundshme këto gjëra qoftë ekziston vullneti. E qartë, por edhe një pyetje të fundit, pasi jemi edhe në limite. Është ndryshuar kushtetuta, është votuar në parlament. Partia Demokratike çfarë do bëj? Do vazhdoj të marr pjesë në këshillin politik? Partia Demokratike thotë që do marr pjesë në këshillin politik, por unë nuk e di ç'do bëj. Unë di të them këtë gjë që duhet të marr pjesë në këshillin politik. Shikoni, kjo është një qeverisje e tham autokratike e poshtër me ato aleanca dhe veta me krimin dhe me biznesin e me radhë me radhë, por kjo qeveri do duhet mundë vetëm me zgjedhje, nuk kemi rrugë tjetër. Për fat keq. Edhe do duhet që çdo shqiptar ta kuptoj çfarë lloj rëndësie të pazakont ka kësuat për jetën e tyre të nesërme. Edhe do duhet të dalë masivisht zgjedhje. Partia Demokratike, po sigurisht, do të thotë se janë kriminale, janë grushteti i pastër, janë bërë një parlament jo legjitim, plotësisht nuk ka drejt ky parlament ta bëjë këtë gjë. Nuk kanë votuar shqiptarët në vitin 2017 për këtë parlament, absolutisht fare. Nuk mund të bëhen dyshim kështu thotë se me deputeti flasin nga çadra e plazhit, edhe me deputeti as se kuptojnë fare çfarë janë duke bërë. Keni të bindur ju dhe gjithë shqiptarët që shumica e deputetëve parlamentit shqiptar, sidomos ajo që quhet opozita parlamentare, as se kanë iden fare çfarë është kushtetuta, as se kanë iden fare çfarë është parësia e institucione, çfarë është ndarë kushtetuese dhe çfarë reperkusione dhe pasoja ka ndryshimi i tillë kushtetutës nën oreksin për pushtet kryeminist shqiptar. Pra nuk e din fare të gjë, e kanë bërë atë si nuk duhet përdor fjalë për të fyer, po e kanë bërë në mënyrë të verbër, kështu që por jemi për ballë kësaj situate, nuk ka kthim kjo punë, domethënë, do duhet të vazhdojmë dhe do duhet që ta mundi zoti Rama edhe sikur, si thoshte dikush dje, votat të numërohen në Sorrel. Pra nuk ka zgjidhje, duhet patjetër që edhe nuk duhet të ketë dilema për këtë punë. Fare. E qartë, zoti Zekthe, ju falenderoj që ishit në Syri Televizion. Faleminderit juve.